Hola Shqipe, unë jam Kevin Edmond, e kom 29 vjetë, jam lindën dhe jam rritë në Suedi. Momen e kom prej Kosovë, Ferizaj, 05, babën e kom prej Kili, Latin Amerika, të ofër të Kolombia, Brazil, ju dini. Jam këngëtar edhe tash jam këtu I Big Brother, so see you soon. Pa! Kom shumë qef me dhonë vetën, edhe jam një shokë shumë I mirë. Edhe di me analizu njështë shumë e mirë, nësi janë fake o nësi janë real. Mbrana Big Brother ka me lojt tiki-taka. Cak, cak, cak. Une prej Big Brother kërkoj një dhomë privat, me drita e kuqe, që është to. Edhe një astik, edhe një argan, like color gjyra zebra, përdi kajtë romantik, 80s. Ka njëherë jam pak bipolar, nëse s'kom flejt mirë, nëse s'kom hunger heq, jam pak me temperament. Frik unë! Ik, mane, stik, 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 hajde, go, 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 ik, hej. Oiga, senorita. Unë jam të hej in Big Brother single, edhe nëse ka dikona të mbrenë për mu, jam shumë happy, okej? 110% gati, a jeni gati, shpesoj që po, Kevin Edmond, suaj e me te, ej, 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 ej. Show.